Historia e njerëzimit është dëshmi unikale e një force të mbinatyrshme që krijoi gjithësinë. Që prej krijimit të botës e deri në ditët tona, njerëzimi ka kaluar në disa faza, ku besimi në Zot ishte prova më bindëse e ekzistencës së njeriu dhe besimet fetare u konsideruan si shtylla të qytetërimit. Ashhadu an la ilaha illallah. Krishterimi lindi rreth 2000 vjet më parë me Jezu Krishtin, profetin që la pas librin e shenjtë Biblën, ndërsa feja islame u përhap mes njerëzve 1400 vjet më parë nëpërmjet pejgamberit Muhammed dhe librit të shenjtë Kuranit, që konsiderohet edhe sot si lidhja e fundit mes tokës dhe qiellit. Kurani është fjala e Zotit, e transmetuar profetit të fundit Muhammed me ndërmjetësinë e engjëllit Xhebrail. Kuptimi i fjalës Kur'an vjen nga folja kare, që do të thotë lexim dhe recitim. Ky termi referohet shpalljes synore në kuptimin e gjerë të fjalës. Studiuesit e Kuranit i konsiderojnë 90 sure të Mekës që Allahu ja zbuloi profetit kur ishte në Mekë dhe 24 sure të Medinës për arsye të vijimësisë së shpalljes synore në Medinë. Kurani përmban 114 sure dhe ka rreth 6236 ajete kuranore. Të gjitha suret janë të ndara në 30 kapitina që kanë secila nga 20 fletë. Ato janë pjesë përbërëse e një tërësie të vetmjaftueshme dhe unikale në një prozë poetike të një shprehjeje të lartë dhe të paritshme artistike. Surja me të cilën nis Kurani quhet El Fatiha, e cila është surja që më së shumti lexohet dhe këndohet. Rëndësia e Kuranit qëndron edhe në faktin se përveç se i fton njerëzit në besim, ai shpjegon mjaft aspekte të jetës. Madje, sipas ndrejtorit të Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam Alban Kodra, Kuranit ju kanë vendosur një sër epitetesh që ngren lart vlerat e tij jetësore. Është quajtur me emrin dritë. Zoti ka quajtur Kuranin dritë. O njerëz, ju ka ardhur juve dritë dhe argument nga Zoti juaj. Gjithashtu është quajtur udhëzim për njerëzit e devotshëm. Është quajtur furkan, dallues midis së mirës dhe të keqes. Është quajtur libri, pra libri që tregon rrugën e drejtë. Është quajtur leximi, pra duke shprehur në një farë mënyre dhe disa nga karakteristikat kryesore të këtij libri. Pra, ashtu siç është libri i shkruar, është njëkohësisht dhe libri i recituar që përcillet nga një brez tek tjetri, qoftë nëpërmjet shkrimit, qoftë nëpërmjet recitimit të tij përmendesh. E kanë quajtur Kur'an, e kanë interpretuar edhe libri që bën krahasime, pra që sjell bën krahasime midis asaj çfarë është e mirë, çfarë është e keqe, asaj çfarë është e drejtë, çfarë është e padrejtë, çfarë është e vërtetë dhe çfarë është e pavërtetë. Mesazhet që përcjell Kurani ndahen në tre kategori: ajo e besimit ku Allahu i thërret njerëzit të besojnë dhe mos t'i bëjnë shok atij, flet për jetën e pejgamberve dhe tregon ngjarjet të popujve të tyre, si dhe shpjegon se çfarë do të ndodhë në ditën e gjykimit dhe jetën e përtejme. Për teologun besimnuzi, Kurani është një fanar ndriçues për njerëzimin deri në ditën e gjykimit. U deshën 23 vjet që Kurani të zbriste në tokë në dy etapa, çka tregon qartë për përsosmërinë e këtij libri të shenjtë. Kurani ka zbritur në dy etapa. Etapa e parë është zbritja e Kur'anit nga Lauhul Mahfudh, nga Allahu Azza wa Jalla në katin qiellor. Dhe etapa e dytë është zbritja nga kati qiellor tek Muhamedi Alayhi Salatu Wassalam nëpërmjet Xhibrilit pjesë pjesë.
Dhe kjo etapa e dytë ka gjatur për 23 vite me radhë. Nëse etapa e parë ka ndodhur në një natë, në natën e Kadrit, etapa e dytë ka ndodhur për vite për gjatë 23 viteve të zbritjes së revelatës tek profeti Muhammed alayhi salatu vesselam. Dhe kjo etapë thuhet dhe citohet në Kur'an për disa herë dhe vetë surët, zbritja e surëve të Kur'anit ka ardhë si rezultat i edhe vetë rrethanave që ka ndodhur gjatë jetës së profetit Muhammed alayhi salatu vesselam. Gjuhëtari Xhevat Lloshi thekson se gjuha e përdorur në Kur'an është mjaft e veçantë dhe e gatuar për një komunikim gojor dhe të kënduar me qëllim afrimin e njerëzve me Zotin. Nga njëra anë është një gjuhë e cila është përgatitur, është bërë, është gatuar, jo për një komunikim të zakonshëm të përditshëm, por një komunikim që mbështetet tek besimi i njerëzit. Në këtë rrethana, ajo është një gjuhë e veçantë. Por është e veçantë gjithashtu edhe nga një pikpamje tjetër. Kurani në formën e tij fillestare është shqiptuar dhe është shkruar në gjuhën arabe. Por përsëri duke u kthyer kësaj fjalës së veçantë, nuk është bërë thjesht si një libër për të ulur në tryezë dhe për ta lexuar. Është bërë si një libër i cili duhet të shërbejë edhe në formën gojore, në komunikimin për të ushtruar besimin përkatës. Do më thënë, Kurani në rrath të parë është bërë për të lexuar në xhami. Arabishtja e mishëruar në Kurani. Jo vetëm është forma me lartë e standardizimit arabishtjes në shekullin e 7, sepse është trajta që është shkëputur nga gjuhë e rëndomë të zakonshme dhe është përdorur për të fush kretë të posaqme, por është shkruar për të shqiptuar duke e kënduar. Për herë të parë, Kurani është përkthyer pjesërisht në Persi e më pas nga teologët e krishterë në botën perëndimore. Në Evropë, Kurani është përkthyer në gjuhën latine që në vitin 1141. Prej atëherë e deri më sot, Kurani është përkthyer në shumë e shumë gjuhë të botës. Madje në gjuhën turke ai është përkthyer më se 100 herë dhe në atë angleze rreth 60 herë. Por mes dietarëve lindi diskutimi nëse është i lejueshëm përkthimi i Kuranit apo duhet lexuar vetëm ashtu siç ka zbritur në gjuhën arabe. E vërteta është se ka patur mjaft keq interpretime të Kuranit nga përkthyes të ndryshëm, duke deformuar disa prej mesazheve të tij. Gjithmonë ka pasur interpretime të gabuara, kuptime të kuptuar të gabuar të Kuranit, që ka ardhur si pasojë ndoshta e përgatitjes jo të duhur të atij që e ka përkthyer, ashtu sikurse mund të kenë ardhur si pasojë e disa qëllimeve apo agendave të fshehura pas kësaj ndërmarrje, siç është përkthimi i Kuranit, të cilat qëllimisht kanë sjell versione jo të sakta të kuptimeve të Kuranit. Në gjuhën shqipe, përkthimet të pjesshme të Kuranit njihen që prej shekullit të 17, por përkthimi i parë i plot i Kuranit në shqip u realizua në Prishtinë nga doktor Fetih Mediu. Më pas u përgatitën edhe disa përkthime të tjera të Kuranit, ku një ndër botimet më cilësore është ai i vitit 2006 nga Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam. Sipas në drejtorit Alban Kodra, kjo nisme u ndërmor pasi botimet e mëparshme kishin mangësi dhe nuk kishin arritur një standard shumë të lartë të gjuhës shqipe. Sipas tij, puna për ribotimin e përkthimit të profesor Hasan Nahit filloi në vitet 2003-2004 për të përfunduar në vitin 2006 me një botim cilësor, i cili tashmë gjendet edhe në versionin elektronik me CD dhe DVD. Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam në vitet 2003-2004 pati një sugjerim nga njëri prej trashëgimtarëve të profesor Hasan Nahit, nga i biri i tij, për të bërë ribotimin e këtij përkthimi. Dhe mori në dorëzim dëshkrimin e përkthimit nga kjo familje dhe vlerësoi me grupet e punës që ngriti me gjuhëtar dhe me teolog, vlerësoi që ishte një përkthim i cili ia vlente të punohen të dhe të nxirej në formë më të përpunuar veçanërisht kursore. Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam në fakt nuk është mjaftuar me nxjerrjen e përkthimit të Kuranit vetëm në versionin e botuar në letër,
por gjatë kësaj kohë kam ndërmarrë disa iniciativa për ta nxjerrë këtë përkthim edhe në forma të tjera elektronike, siç janë me CD dhe me DVD. Madje së fundmi në webfaqen e Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam kemi postuar edhe këtë përkthim pra të Kuranit në gjuhën shqipe me zë dhe me figurë. Gjuhëtari Xhevat Loshi, që është redaktori i këtij versioni të Kuranit në shqip, thekson se është përpjekur të ruajë ngjyrimet stilistike të originalit, duke u mbështetur në disa përkthime të tij në gjuhë të tjera. Ne jam mbështetur tek disa përkthime të tjera. Në mes tyre jam mbështetur tek përkthimi kryesor anglisht, i cili është miratuar nga një kryemifti i vendeve arabe, domethënë i themi ne me një fjalë, është një përkthim i autorizuar. Gjithashtu kam përdorur edhe disa gjuhë të tjera. Dhe prandaj, problemi pari imi ishte që ta afroja përkthimin që tashmë ishte i bërë i nahit, ta afroja më shumë me përmbajtjen e originalit. Jam përpjekur gjithashtu që të ruaj disa veçori të gjuhës. Në këtë rast është vërtet që unë kam punuar për t'i dhënë trajtën letrare, trajtën standarde të shqipes së sotme. Por në këtë gjuhë do të ruhen edhe disa elemente që vijnë që nga përkthimet e përparshme, dikurshme, sepse këto japin një ngjyrim, një atmosferë të një gjuhë që nuk është gjuha e jetës përditshme për të shkuar për të blerë patate, po është një gjuhë e përpunuar historikisht. Dhe kjo gjuhë do vazhdoj të përpunohet edhe më tej. Por grupi i punës, i ngritur për realizimin e botimit të Kuranit në Shqip, hasi në mjaft vështirësi. Kjo, pasi ishte mjaft e vështirë t'i qëndroje besnik originalit. Paraqitja grafike ishte një tjetër hap i vështirë, duke patur parasysh se Kurani, si libër i shenjtë, ka mjaft veçori grafike, ndryshe nga librat e tjerë. Dhe vështirësitë kryesore në këtë pikë kanë ardhur veçanërisht në një lëkundje që has çdo përkthyes kur ka përballë një tekst. Lëkundja është midis qëndrimit besnik të kuptimit të fjalë për fjalëshëm të tekstit dhe përshtatjes së tij në gjuhën tjetër. Puna e grupeve të ngritura për këtë qëllim në institut ka qenë pikërisht kjo: ofrimi një teksti që të mos jetë shumë larg nga originali, por nga ana tjetër të jetë dhe i kuptueshëm dhe i arritshëm për njerëzit, veçanërisht për ata që nuk janë mësuar me leximin e literaturës fetare, sepse dhe shqetësimi kryesor që është hasur dhe që ka pasur publiku shqiptar për përkthimet që ka pasur e mëparshme, të cilat i ka pasur në përduar, ka qenë se kanë qenë disi pakuptueshme, qoftë në aspekti gjuhësor, sepse kanë pasur ndikime të mëdha dialekti i përdorur nga shqiptarët në Kosovë, qoftë ndoshta dhe nga problemi përkthimit të fjalë për fjalëshëm. Ndërsa vështësia tjetër e madhe ka qenë lidhur me përgatitjen grafike të Kuranit, sepse sigurisht teksti i Kuranit është në gjuhën arabe dhe vetë ka disa karakteristika që nuk gjenden në arabishtën e sotshme dhe në shkrimin e sotshëm të arabishtes. Pas përgatitjes për botim nga Instituti i Mendimit dhe Qytetërimit Islam, shtypshkronja Millennium i Ri mori përsipër shtypjen e Kuranit. Kështu, libri ju nënshtrua një sër procesesh që nga faqosja e deri tek vendosja e kopertinës. Kurani pa dritën e botimit në vitin 2006 dhe mori mjaft vlerësime pozitive. Profesor Xhevat Loshi jep mendimin se në gjuhën shqipe duhet krijuar një botim standard i Kuranit, i autorizuar nga institucionet e fesë islame, që të përdoret në të gjitha shërbesat fetare. Unë mendoj që duhet vi dita edhe për përkthimet shqipe të kenë mundësinë që t'i nënshtrohen gjykimit të një autoriteti fetar dhe të bëhen siç quhet me gjuhën speciale përkthime të autorizuara. Domethënë që të shikojnë edhe nga ana teologjike, jo vetëm nga ana stilistike jusore, se sa përputhet ky tekst me originalin, dhe kjo pastaj do të shërbejë që ky tekst i autorizuar të jetë ai që të përdoret në të gjitha llojet e shërbesave fetare.
i të njëjtit mendim është edhe nëndrejtori Institutit Shqiptar të Mendimit dhe Qytetërimit Islam Alban Kodra, sipas të cilit botimi i këtij instituti i vitit 2006 mund të shërbejë si një bazë solide për krijimin më vonë të një botimi të unifikuar i autorizuar nga institucionet fetare. Vlerësimet për përkthimin e Kuranit të nxjerrë nga Instituti Shqiptar i Mendimit dhe Qytetërimit Islam kanë qenë pozitive, shumë të mira, dhe janë quajtur edhe vlerësuar si një bazë solide që më pas ndoshta ky përkthim të merret ose prej tij të dalë dhe përkthimi, pa themi në thonjza standard i Kuranit në gjuhën shqipe, por që sigurisht ka nevojë për miratimin dhe dakordsinë e gjitha institucioneve udhëheqëse fetare muslimane në trojet shqiptare, siç janë komunitetet muslimane në Shqipëri, në Kosovë, në shqiptarët e Maqedonisë dhe ata të Malit Zi, dhe njëkohësisht të merret dhe miratimi i bordeve dhe trupave organeve të ndryshme të gjuhës shqipe, pra të ngrihet një komisionet posaçme përbërë nga teolog për këtyre bashkësive dhe nga gjuhëtar nga institutet e gjuhës në Tiranë dhe në Kosovë, në Prishtinë, të cilët së bashku, njëri duke parë aspektin teologjik dhe tjetri aspektin gjuhësor, të arrin të nxjerrë një përkthim, le të themi kështu, standard që i plotëson të gjitha kriteret si të gjuhës shqipe, ashtu dhe kriteret që kërkon, domethënë vetë kjo punë, kriteret shkencore fetare që kërkon kjo punë. Duke studiuar vargjet kuranore, shkencëtarët kanë arritur në përfundimin se saktësia e informacionit shkencor të dhënë në Kuran është vërtet e habitshme dhe përbën një mrekulli, duke marrë parasysh kohën në të cilën Kurani ju shpall profetit. Në të shpjegohen mjaft dukuri enigmatike të jetës, edhe pse ka zbritur 1400 vjet më parë, madje edhe sot ai shërben si një burim informacioni për shkencëtarët. Arabët nuk e kanë ditë, për shembull, formimin dhe etapat e formimit të foshnjës në barkun e nënës. Po shkenca ka zbuluar me zbulimin e aparaturave moderne, gjatë cilën Kurani është pasqyruar para 1400 vjetësh. Kurani ka fjalë enigmatike që ne nuk ja dimë kuptimin, por ne besojmë se është fjala e Zotit, dhimi të urdhëruar që të besojmë. Ndoshta ne nuk i dimë shumë kuptimin e surrë, i lexojmë dhe i besojmë në mënyrë të tillë, por gjeneratat e pasardhme do të zbulojnë ashtu siç i kanë zbuluar shkencëtarët në kohën tonë gjëra dhe xhamahire të cilat arabët e mëparshëm dhe besimtarët gjyshëritan i kanë besuar pa i ditur kuptimet e tyre. Kjo do thotë që Allahu Azza wa Jalla ka përzgjedhur ata dhe ka thënë që do të jetë libri i cili nuk ka dyshim në të që do tjetë udhëzusi i njerëzve për në xhenet dhe për në parajs deri ditën e gjykimit. Por si shihet Kurani në sytë e brezit të ri? A janë ata të interesuar të lexojnë Kuranin dhe përse duhet të njohin mesazhet që ai përcjell? Pedagogu dhe imami i xhamisë të Hembeu në kryeqytet, Elton Karaj, thekson se kushdo që lexon Kuranin fiton pjekuri dhe dije, por në të njëjtën kohë leximi i Kuranit të fal edhe qetësi shpirtërore. Kurani atyre njerëzve të cilët që jetonin në periudhën e Muhamedit alayhis salam, dhe që një pjesë e mirë dhe një pjesë e madhe e tyre me të vërtetë që ishin shumë larg vlerave të një shoqërie, i dha një qetësi shpirtërore dhe një pjekuri. Dhe Kurani këtë pjekuri dhe këtë maturi e jep njerëzve, sepse është një libër i cili brenda për brenda ti përmban vetëm gjëra pozitive e virtyte për të cilat shoqëria ka nevojë. Që të gjithë njerëzit sot e kësaj dite me të vërtetë që kanë nevojë që të përqafohen pak me ato virtytet e vlerat e larta, të cilat janë quajtur universale. Të gjitha këto Kurani i përmban. Gjithë shoqëria ka nevojë pak për të qetësuar, sepse po shohim që në çdo vend të botës çdo ditë që kalon ndodh nga një gjë negative. Dhe pa hyrë në detajet e saj, neve duhet që t'i rikthehemi pak pozitives, të mendojmë pozitivisht dhe kemi nevojë që të ushqehemi nga një burim për këtë. E
E padyshim që një nga burimet më kryesore për një besimtar është më kryesore për një musliman, është libri i shenjtë, sepse për këtë punë ka zbritur, që ti shërbej njeriu ka zbritur. Në epiqendrën e tij do të pikërisht njeriu. Pjesa më aktive e shoqërisë patjetër që janë të rinjt. Dhe kjo nuk do të thotë që të moshuarit nuk do të lexojnë, por që në radhë të parë ata të cilët janë motori i kësaj shoqërie, që janë ardhmja e kësaj shoqërie, ata që do të jenë arkitektët të cilët do ta strukturojnë këtë shoqëri në të ardhme, patjetër që do të kenë nevojë që të mbështeten, të përfitojnë prej gjërave pozitive që i jepet mundësia kudo. A është obligim i çdo besimtari musliman leximi i Kuranit, apo është detyrë e dietarëve që ta lexojnë atë dhe t'ia përcjellin besimtarëve? Dietarët e Islamit kanë përkufizuar që obligim për çdo musliman është që të mësoj surën Fatiha dhe një surë tjetër me qëllim që të kryhet namazi. Ndërsa për pjesën tjetër nuk është obligim. Ndërsa dietarët e Islamit kanë thënë nëse në një vend asnjë nuk e din surën Fatiha sa me fal namazin, atëherë kanë gjinaf që të gjithë njerëzit. Pra nuk janë të gjithë të obliguar që ta dinë përmendësh të gjithë Kur'anin, por disa janë të obliguar që ta mësojnë atë. Dhe kjo ju përket dietarëve, pra dhe nga çdo vend thot Zoti Kur'an, le shkojnë një pjesë njerëzve që ta mësojnë atë, pra që ti mësojnë kuptimet e Kur'anit dhe që të rikthehen që ti ja mësojnë atë popullit të tij. Kur'ani është libri më i lexuar në botë dhe është unik mes shpalljeve të tjera për vërtetësinë dhe saktësinë e përmbajtjes së tij. Në të nuk gjendet asnjë informacion shkencor i cili nuk është vërtetuar nga shkencëtarët si i sakt. E njëjta gjë është e provuar edhe me kontekstin historik të tij. Themi që ka kryer me të vërtetë një mrekulli sociale dhe kështu e merr edhe vetë emrin një mrekulli sociale për shkak të ndryshimit që ka bërë në shoqëri, ndikimi, impakti i Kur'anit në shoqërinë arabe ku ai ka zbritur, që ka qenë terreni i tij. Shohim që ka pasur një ndikim jashtëzakonisht shumë të madh, ka ndryshuar totalisht jeta e tyre njerëzve. Kur'ani në një periudhë 23 vjeçare arriti që atë popull ta tjetërsoj dhe ta kthej nga një popull që mundet të vriste shumë rahat, për një fjalë goje mundet të vriste njëri tjetrin, e kthehu dhe bën një popull që edhe kur esnin kishin kujdes se mos shkelin ndonjë milingon në tokë apo mos ndonin diçka tjetër. Vetë qenia e Kur'anit, libri i fundit që është dërguar, ne na tregon edhe këtë që ka ardhur në bazë të problemeve që kjo shoqëri ka. Nëse ajo ka arritur një përsosmëri deri diku të themi, atëherë edhe ky Kur'an ka ardhur në bazë të kësaj pasurie, të këtij pasurimi dhe jep përgjigje të gjitha problemeve dhe çështjeve që njerëzit kanë nevojë. Megjithatë, ajo çfarë e bën Kur'anin të qëndrojë bindshëm në krye të shpalljeve hyjnore, është fakti që fjalët e tij janë ruajtur të pandryshuara, me një përsosmëri të lartë gjuhësore dhe janë përcjellë në mbar botën islame në gjuhën origjinale të zbritjes, në arabisht. Edhe pse nuk pati si qëllim studimin e shkencës, duke nxjerrë në pa mrekullitë dhe fenomenet natyrore, apo duke na paraqitur historitë e popujve paraardhës dhe mësime të nxjerra prej tyre, vargjet e Kuranit inkurajojnë njerëzit edhe sot që të meditojnë thellë rreth madhështisë së Zotit.